simbolit të Tiranës. Nuk ishte rastësi ky zjarr, absolutisht. Ky zjarr ishte i qëllimshëm, i parashikuar, por çudia më e madhe ishte mashtrimi i Randës si kryebashkiakut Velia, i cili kërkon të justifikojë, por kësaj herë jo më, për arsye sepse të gjithë ne tashmë e dimë që këto janë akte të cilat ata i kanë të qëllimshme, kanë një qëllim të caktuar për t'i shkatruar dhe për të ngritur mbi to ato kullat e mëdha që ata pretendojnë për t'i ngritur. Sepse ne tani çdo ditë më shumë po shohim që Tirana po shkatërrohet, po betonizohet, po dhe në mënyrë më flagrante po shkatërrohen këto godina historike dhe pas vënjes së zjarrit apo shkatrimit, për çudi më të madhe dalin dhe shprehen se do t'i mbrojnë, do t'i ruajnë non stop 24 orë. Këto janë me thënë të drejtën raste skandaloze. Ne si shoqëni Tirana autoktone, edhe pse jemi krijuar tani vonë, kemi një vit që jemi krijuar, qëllimi i saj është për të mbështetur dhe për të mbrojtur atë pjesë të artit dhe kulturës që i ka mbetur Tiranës. Kjo shoqëni është krijuar nga diaspora shqiptare, nga të gjithë ata shqiptarë që jetojnë jashtë kufive të Shqipërisë dhe ju vjen keq që Tirana ditë pas dite po shkatërrohet. Dhe qëllimi i tyre është që t'i mbrojnë edhe me fondet e tyre, edhe me buxhetin e tyre, ata kërkojnë të investojnë. Të investojnë në mbrojtjen e kulturës, artit dhe ndërtesave për t'i restauruar ato, por edhe duke ngritur zërin në mënyrën dhe formën e tyre dhe atje ku janë, por jo vetëm, për të denoncuar këto akte kriminale. Po, e qartë, ne do të fokusohemi gjërësisht në vim tek